Tani mori urdhën ky tash do filloj të bëj zhurmën që ne kur zotëri kur fole të dëgjuam. Ule, jepi urdhër këtij se ky ka këtë porosi. Zoti im që ju a dash fjalën për procedurë dhe nuk e marrët. Uluni ju lutem. Ju lutem ulu. Zoti Balla keni fjalën. Ju lutem uluni zoti im që sepse ju a dash fjalën për procedurë dhe nuk e marrët. Zoti Balla keni fjalën. Ja, shive, është paguhet për këtë punë, Im që ju a dash fjalën për procedurë për para zotit Berisha. Ju lutem uluni tani të mbaroj zoti Balla, uluni. Për këtë punë paguhet, të mbaroj unë pastaj. Zotri, kur ti drejtohesh ti kraut këte, duhet ta lash mirë gojën. Dëgjove, edhe ngrije kokën. Laje mirë gojën, sepse edhe për këto që thua, zotrote nxirri ato tashi, timi, pimi, dini, vini, tani ti je i akuzuar për korrupsion dhe pastrim parash. Për korrupsion dhe pastrim parash, ja i aty. Dhe ne s'kemi thënë asgjë më shumë se sa kanë thënë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Shtetet e Bashkuara të Amerikës të kanë shpallur 9 grada për korrupsion, thuaj po apo jo? Drejtësia në Shqipëri të ka marrë të pandehur për korrupsion. Pra, të zotrote je akuzuar për korrupsion. Dhe tani, të vish këtu dhe të bësh të ndershmin, të flasish në emër të drejtësisë, dhe madje të bësh ti emisari për të sjellë haberet e drejtësisë, ti që 1-2 herë në muaj shkon para drejtësisë dhe i merr me libër shpije të gjithë ata që të kanë ngritur ty akuzën. Merr prokurorin, merr gjyqtaren, do vish këtu, do merresh edhe me mua që kam derin e madh të jetës time, të jem kallëzuesi, njeriu që të kam kallëzuar ty, dhe Sali, Sali, më shif këtu, ngreje kokën. Ngreje kokën, Sali. 100 herë të kthehem mbrapa, 100 herë të kthehem mbrapa atë një gjë. Ti Jozefin, të lutem, mos u bëj sikur dhem shpirti për Saliun, se në 2021 kemi bashkëpunuar bashkë kundër Saliut, sa për korrektesë, që të lutem. Të lutem, këtë pjesën ma kurse pak. Këtë pjesën ma kurse pak, se unë për fat keq di shumë gjëra, edhe si ndanim to llogarit, vetëm se ti na dole huq fare, se menoja që do merren një vot Shkodër, po e di si dolen Shkodër, Jozefin, si që dolen diasporë. Njësoj. Edhe të them dhe një përkujtimore, me që kishit dje përkujtimoren e radhës. Jozefin, historia në këto 20 vjetë që jam në parlament, këto rikthimet si puna jote, Ulsiu ka i shprehet shumë bukur, janë si ajo mas asaj. Apo jo Ulsi? Kështu që Sali, laj gojën sa herë përmend fjalën Partia Socialiste. Se Partia Socialiste ta ka dhënë përgjigjen, do ta japim vitin tjetër, do ta japim edhe 2029-ën. Shnedet mira paçi, edhe tani ço na sqaroj çik ato vendimin e djeshëm. Do vini ke komisioni posaçëm apo s'do vini, se për këtë u çova të marr fjalën. Na e sqaroj çik se u çuan dy dhe s'na e sqaruan dot. Faleminderit shumë.